Mirce! See ya, Mir! Hi, hi! Ein so gutes Arsch, so ich mich sehr. Welcome, John Tears. Në Top Albania Radio, është qyfi matë që të kemi këtu, sin t'je është i njerë, kam bërë dhe këtë gjënë e bogëllë. Unë me thënë drejtën për vete, dhe me thënë që a mendoj unë, nuk mendoj fare në talent. Unë mendoj, dhe me thënë kur lindemi, besoj me të vërtit që kemi thjeshtësi. Thjeshtësi me bënoj gjë, thjeshtësi, dhe me thënë, është thjeshtësi, nuk është talent për mua, nuk është nëjë gjë që do e bësh, hajt, do vizatoj, do bëhet e mrekullueshme. Nuk besoj në këtë. Ka njerëz që besojnë tek gjeniu, okej, okay, edhe super. Unë mendoj me të vërtet që puna e bën gjitha. Hajt të mësojmë sa më shumë çdo ditë, kështu që të paktën mundemi edhe ti shpërndajmë sa më shumë këto gjëra që kemi mësuar të mira, edhe kjo është besoj qëllimi jetës është me u provu të jemi versionin e vetvetes më të mirë çdo ditë. Ne jemi njerëz që shesim ëndër. Hey, jam John Steers dhe kam ardhur këtu tek Live Night në Top Albania Radio në Tiranë dhe do ju tregoj disa këngët e mia dhe disa cover që mua më ma tregon jetën time dhe doja t'ja shpërndaj me juve këtë dashurien dhe lotet, emocionet. Ju përqafoj. Timamore babin, timamore babin, timamore babin, timamore
Kjo ishte super. Ideja ishte që duhet shikoje Marion për ta bërë këtë gjë. All eyes on Mario, ha? Super. Okay. Njerëzit nuk e dinë se si erdhe ti në Shqipëri pas një kohë shumë të gjatë që nuk vije në Shqipëri. Atëherë ndodh që Eurilda Dhame, e cila është menaxhere produksioni, një njerëz të cilin unë e dua shumë dhe që kemi shumë vite që punojmë, më dërgon në WhatsApp këngë dhe thot: "Dëgjoj një çik të djalin, unë nuk e dija që ti ishe te Voice në atë kohë fare." Okay. Dhe të dëgjoj ty me këtë këngën Babi dhe rënqethem dhe them: "Wow, ç'është ky?" Dhe Ola pret një gjysë ore, 40 minuta, thot: "Ky djali është shqiptar." Dhe unë trashem fare. "Ky djali është shqiptar." Dhe pastaj me mishën e shpirt e mundova që kënga të ecte të transmetohej në radio, të ishte në Top List. Gjithandaj, domethënë, edhe me njerëz si puna Alban Males, për shembull, isha aty mbrapa që thoshte: "Ore, çe ke këtë këngë që BV e vendos kaq shumë." "A Alban e mban mend?" Mirë po, domethënë, dhe pastaj ndodhi që unë ika nga Voice-i, sezonin e fundit të Voice Kids, dhe gjën e vetme që bëra te Voice, se të gjithë të tjerat i bën djemt mirë, edhe djemtët e vajzat i bën shumë mirë, të vetme në gjithë ashtë do merëni këtë djalin. Dhe e mban mend, kam ardhur nga Tirana, të kam takuar në Kashar, ti ke qenë bashkë me djemtë të grupit, dhe të kam thënë falenderit shumë që erdhe. E mbaj mend shumë mirë. Dhe shqyr zotit që erdhi dita që do të kem në një nga programet që jam dhe vetë, që të dëgjoja këtë këngën ashtu siç duhej, edhe pse duhet thënë, tani pa e mendje, po duhet thënë bateria në original është më interesante sepse ajo që bën ti, jo se ti e bën keq. Por ti i vesh një tingull që kënga nuk e ka. Se Albani do të thotë. Ah, si thonë, jo si, se kjo është më të dashur. Ato njerëz aty po thoshin që paja e bën më lezetshëm baterinë. Unë thoja, unë jam më i dashuruar me baterinë original. Se ajo bateria original ishte idea me incizunin Tupan. Kështu që ishte edhe shumë ishte edhe ai duke qenë se vjen nga një duke qenë se vjen nga një vatër që tupanat nuk ekzistojnë. Edhe ajo ishte shumë eksperiencë mirë sepse tupanat nga çka kemi incizuar në Zvicër, njerëz thoshin çfarë është ky instrument, domethënë shifet që është tupan, po shumë i çuditshëm. Okay. E kur e kanë dëgjuar zërin, pastaj doshin tupan çdo këngë. Kënga ka, domethënë kjo këngë është ajo që të prezantoj ty, si më thënë, me këngën tënde dhe të grupit, apo jo? Eksakt. Kjo është kënga jote e parë, le të themi, kjo quhet kënga jote. Po, eksakt. Edhe mbas kësaj kanë ardhur shumë të tjera, por kjo realisht ishte një këngë vërullshëm që të nisi drejt diçka të bukur. Tani unë jam shumë kurioz, kush e ka shkruar tekstin e këngës? Unë. Okay. Edhe për atë, domethënë, dëgohet edhe që shqipja e refrenit nuk është një shqipje e bukur, por është shqipja ime që është një miks, një përshëshëm mes toskërishtes dhe gegrishtes. Fëmijëria ime ka qenë e bukur, nga që kisha mamin nga Tirana, me origjinë Vlorë dhe Dibër, babin nga Kosova, me origjinë Cuarekës, dhe unë jetojsha në Zvicër, ishte pak e komplikuar, dhe me thënë për muaj ishte pak turp, se unë jetoja në Zvicër, njerëzit më pyesin nga ku vija, dhe kur isha në Kosovë dhe në Shqipëri, njerëzit më pyesin të njëjtën pyetje, nga ku vije ti? Kështu që domethënë kam marrë shumë kohë për ta kuptuar këtë situatë, edhe mas turpjes, ka ardhur kjo domethënë momenti që një herë pyeta gjyshin tim, i thash sa vjet ti ke, dhe më tha nuk e di unë, nuk e di se ku kam lindur, nuk më kanë regjistruar direkt. Kështu që në atë moment, domethënë po në atë moment unë e kuptova që gjithmonë njerëzit më kanë pyetur nga ku vija, po asnjëherë unë, domethënë, nuk e doja me stemponu, me domethënë me shkruajt në letër nga ku vija, se edhe që kemi një pasaport, një pasaport për shembull, s'ka vlerë. Ajo gjë më e rëndësishme në jetën tonë është vlerat e jona, vlerat tona për ç'a kemi besim, ç'a për ç'a luftojmë në jetën tonë. Njerëzit në Zvicër për shembull janë më të ftohtët, nuk thuajnë emocionet apo gjërat që i kanë brënda, kurse në Shqipëri e kam ndjenjët që njerëzit janë më të nxehtë dhe kur diçka nuk shkon e thojnë. Me thënë drejten ishte fillimisht një më vinte mare, më vinte turp, sepse me emër John nuk ishte emër zvicerian, kështu që njerëzit në shkollë më thojshin gjithmonë po nga ku vjen ti? E unë thoshja nga Kosova, nga Shqipëria. Dhe kur shkojshja në Kosovë dhe në Shqipëri, më thoshit, po ti e ndryshe, nga ku vjen?
edhe gjithmonë e kam pas këtë pikpytje një jetën time, qa jam? Ndjehem shumë, me shumë fatë, dhe me thonë që kam pas këtë mundësi me i pas gjithë këto kulturat të ndryshme dhe me pas këto edukimit të ndryshme, që ma kam dhënë mundësien të bëj vetën si një puzzle edhe me marë gjdo të sopat më të bukra të gjdo kulturës për të arritur vetën dhe për të bërë, dhe me thënë, sa më i plot në jetën time. Unë besoj të këshumë vlera, po vlera ime që është më kryesore, besoj kur isha më i vogël ishte respekti, që ishte vlera më e rëndësishme për mua, dhe e kuptova kur takosha edhe njerës që për shemë, si me thënë, ishte më e komplikuar për me folë, ose që nuk kanë pas njëjtën edukim kështu me folje, dhe me thënë me kështu, se në Zvicër është pak si gjua franceze është shumë e rëndësishme me folë në një mënyrë. Edhe që nuk fletë ashtu, nuk është një problem, po njerës të gjukojnë. Edhe kam vënërit që në Shqiprin edhe në Kosovë nuk e kanë këtë problem. Dhe me thonë, në gjithmonë kam folur për shesh, kështu, mix, edhe Shqip, edhe Gjegrisht, edhe Toskërisht, pas njerë së shishte problem. Kështu që në Zvicër e paragjukojnë këtë, dhe me thënë, foljen tënde. Dhe për atë, si që thash, ishte respektin fillim, po ndonjëherë ka do njerës që nuk e kanë mundësien me thënë plotësisht vetë vendimin, sepse nuk i kanë fjalët, sepse nuk i kanë mësuar fjalët. Dhe në atë moment, erdi për mua e vlera më e rëndësishme sot një jetën time është sinceriteti. Që nuk ka sinceritet, nuk ka si gjë për mua. Gjë më rëndësishme është të jesh ti që ti thuash gjërat tjerëve, edhe që nuk e ke fjalorin për me i thënë. Edhe këtë e kam su sidomos sepse besoj të kënjë gjë shumë e rëndësishme, sytë, dhe me thënë sytë e njerëzve. Zdo haroj kur sytë e gjyshës time, që ka pa gjdo gjë, që ka humbe dhe fmi, që ka pa luft, që ka pa dhe me thënë gjithë këto gjërat. Edhe ndo njëherë, kur nuk folë, kjo heshtje, dhe me thënë, momenti që nuk folë, është shumë më i vlerëshëm se fjalët. Pressure pushing down on me, pressing down on you, no man asked for. Under pressure that burns building down, splits a family in two. But people on streets, pressure pushing down on me, pressing down on you, no man asked for. Under pressure that burns buildings down, splits a family in two, but people on streets. Kujtimi parë me muzikën është kur isha tek një dyqan në Zvicër që është një dyqan që e shesin
gjërat që njerëzit kanë përdorë dhe nuk do e fusin në dyqan, domethënë. Edhe ka shumë kështu albume, kështu CD. Edhe një ditë babi më tha, ka mundësi, besoj që ka shumë e kam qeshur me ato muzikët e Çiftelijës që e lodha babin edhe ka mundësi më tha, "Hajt, okay, po ta blej tjetër CD e ta dëgjosh tjetër muzikë." Se shumë e ka qef këto muzikat Çiftelijës. Edhe do të thënë mami ishte më shumë dëgjonte më shumë elektro, kështu Rhythm of the Night, kështu gjëra, do të thënë më shumë 80-s, 90-s, e babi ishte më shumë do të thënë me këngë popullore të Kosovës. Edhe një ditë kemi ardhur tek muzika klasike, edhe thash çajn këto njerëz me parukë dhe thash, "Okay, i kisha 6-7 vjetë në atë moment." Edhe thash babit, lutem, a ma bleni një CD, edhe ma bleti një album i Bach, i Bachit. E kur e kam dëgju, dhe me thënë herë e parë, e kam pas këtë ndjenje, s'di si me shpjegu, po u friksova. Edhe kur e kuptova që muzika mundet me interagu direkt tek ndjenjat fizike tënde, si për shembull njerëz që kanë, si thuhet, leshrat që qohen lartë, mua në atë moment isha komplet i friksuar, thash që ndodhi, që është kjo, edhe është me organëm, është kështu, dhe me thënë muzik, kur të digjosh Bach, është trishtushëm. është kështu muzik tamam për horror, edhe atë shumë, dhe me thënë, ka pëlqy kjo atmosfera. Pastaj jam interesuar për muzik klasike, dhe fillova piano, dhe kur fillova piano, s'kisha fillu shumë piano që erdi gjyshi për pushime në shpinë tonë, edhe e kisha në piano, kështu piano elektrike, edhe tek piano kisha një këngë, Can't Help Falling in Love, Elvis Presley. Dhe ajo kënga, dhe me thënë, e shtypa butonin që ka këngë që dalin një nga një, edhe më thotë, wow, po kjo është kënga ime preferuar, thash me të vërtet, o po, a mund të ma këndosh? Unë në atë moment, kur me tha, a mund të ma këndosh, thash, pas ka lethi, gjyshi se mund të kas njerës kam këndu, s'di me këndu. Që po thot, a mundëm me këndu? Unë thash, o bo bos, do e këndoj vdo, s'di me këndu këngën. Edhe e mësova këngën sa më shumë. E më në fund, para se qëkon të prapë, se dhe gjyshi jeton në Kanada, para se qëkon të prapë në Kanada, ja këndova këngën. Ka fillu gjyshi me qarë. Edhe në atë moment, besoj, është ndjenja që e kam pas, si herën e parë, ishte pak si flashback, herën e parë që e kisha me Bach, që e kuptoja vlerën edhe mundësia të muzikës, kuptova, oke, ti mund t'i prekësh njerëzit në atë mënyrë, edhe sidomos të kultura shqiptare dhe të Kosovës, gjyshrat normal janë, do me thënë, janë të fort, janë kështu nuk qajnë kur, e në atë moment kure shikoj njeri unë më të fort, do me thënë, tjetës time me lotë, ishin lotët shumë simbolik dhe shumë të rëndësishme për mua. Kur rrita, kur e krajova edhe konceptin e John Steers, i kam rrit lotët këtu, edhe i bëj gjithmon lotët, sepse është edhe një tjetër gjë, është edhe që gjyshi gjithmon më ka thënë, e di që do bësh i madhë, pos do jem këtu për me të pa. Kështu që sa më shumë, kam shku sa më shpejt, sa më me më shumë fuqi, me i bëj gjitha sa më shpejt, për ta ime i pa. E sot jam shumë krenar dhe jam shumë i bindur që i ka pa gjithë këto gjëra, që ai ishte fillimi gjithë. Pa atës kisha bë fare muzik. Unë jam njeri shumë i pasionuar, po muzika dhe me thënë pak si gjyshi mas gjithi, se unë po e kisha piano, e kisha qef, po kam pas provu tjera gjëra. Kisha provu patinaj në akull, kisha provu karate, kisha provu futbol, edhe futbol isha mirë, më ka thënë trajneri isha mirë, po nuk e kisha, dhe me thënë, atë mundësien si që kisha me pianon, po besoj që jam njeri ka shumë i pasionuar, që kur njeri i pasionuar s'ka problem. Small affair to the girl with the mousy hair, but her mommy's yelling no, and her daddy has told her to go
but her friend is nowhere to be seen. Now she walks through her sunken dream to the seat with the clearest view, and she's hooked to the silver screen. But the film is a saddening bore, for she's lived it 10 times or more. She could spit in the eyes of fools as I ask her to focus on sailors fighting in the dance hall. Oh man, look at those cavemen go. It's a freaking show. Take a look. Start your brow that Mickey Mouse has grown up cow. Now the workers have struck for fame, 'cause Lennon's on sale again. See the mice in that million hearts, from Ibiza to the Norfolk Broads. Rule Britannia is out of bounds, and my mother, my daughter. Është një gjë të këndosh. Ka 100 milion njerëz që këndojnë edhe prap do ketë edhe miliona më së meje. Po si i prek njerëzit? Si e tregon ti prallën tënde? Kush je ti? Historinë tënde kështu. Edhe ka do njerëz që këndojnë, po ka do njerëz përpara është edhe ata që të kuptojnë edhe që të dëgjojnë. A kuptojnë çfarë ti do më thon? A kuptojnë çfarë është mesazhi yt? Kto janë gjithë kjo është gjithë një histori timingu, është gjitha një ko, është edhe jam shumë i kënaqur që Gjyshi e ka ditë që kjo ko, dhe me thënë, që me muzik, si që ka, e ka ndjehur me lotet, tha, tani do të me i tregu gjithve me pa a është koa jote. Mas epizodi Gjyshit, erdi momenti emisionit parë, që ishte... një këngë për ty. Një këngë për ty, Gjyshi më tha, ti njerëz do të me digju. Vitin tjetër do të gjej një emision. Edhe ka shku prap në Kanada. Thash, Gjyshi ndëron, shumë, zbesoj që bëhet në gjë me zërin tim. Edhe erdi, edhe më tha, të gjeva një emision, thira sa më shumë njerëz, provova sa më shumë gjëra, e të gjeta një vënd tek një këngë për ty. Emision, do shkosh vetëm një herë, si guest, edhe në atë moment shkova aty. Tani, unë shkoj, po këndoj frangisht, se unë kam su frangisht. Më tha, jo, producentja tha, duhet me këndu Shqip. Moje bukura more. Edhe, isha pak, si me thënë, i friksuar, sepse unë nuk e dija që ishte një emision televizorit, edhe ma i menë që nuk ishte me thënë drejtë, nuk ishte një eksperiencë shumë të bukur, se edhe isha pak si eksperiencë e pare, edhe pak si traumatizuar. Sonte, më vjen shumë qefi dhe kam shumë knatësi me prezentu këtë këngën, Moje bukura more, këngë nga që nuk prezentohet më.
E kam këndu këtë këngë për herën të parë tek emisioni Një Këngë Për Ty, kur isha shumë i vogël, emisioni i parë që kam bërë në Shqipëri. Dhe kjo emisioni më ka dhënë pastaj oportunitetin të shkoj në Albanian's Got Talent dhe të shkoja deri tek vendin e tretë misionit, e që ishte një eksperiencë shumë të bukur. E këndojnë moja bukura, more. Gjithë bashkë edhe juve në televizor. Atje kam dhe ti.
Ne e kemi, e kemi. Juve e keni, ne e kemi shumë mirë. Super. Përshëndetje, quhem Gjoni, jam 12 vjeç, vim nga Zvicra. Më kam thënë, hajde, do bëjmë një emision i ri, që është Albina's Got Talent. A do ta provosh? Unë thash gjyshit, o bo, nuk guxojmë. Nuk guxojmë shkon televizor. E më tha, po provoj, nuk dihet. Edhe në atë kohë, një gjë që ishte shumë e bukur është që nuk kishte rrjete shumë sociale. Kishte Facebook edhe kishte YouTube, hajt, po nuk ishin gjithë famoz, edhe që bëshin ndonjë gjë të keqe në televizor, hajt s'ka problem se del pak në Facebook edhe ka mundësi edhe në YouTube që dikush e filmon, po nuk normalisht nuk dal, nuk del. Ktu sot me bë me çku veç një notë keq e ke në Facebook, në Twitter, në TikTok, në Instagram, në ku dush, thash, ok, gjyshi, hajtë ta provojmë. E provova edhe ishte komplet ndryshe. Ishte eksperiencë shumë e bukur, me një produksion shumë i mirë, që gjithmonë më kam bështetur, dhe më kam thënë, këndo qatë duash ti. Do të këndosh frangisht? Hajtë, këndo qatë duash ti. E kam këndu Belle dhe Notre Dame de Paris. E bëra këtë emision me të vërtet si një, vetëm një loj, se fëmi isha, kupton? S'kisha një pritje të madhe, kisha vetëm provova. Po e them këtë, sepse për mua e shumë e rëndësishme, se kam shumë e më shumë prindëri që po vinë të kun, edhe që po më pysin, besona është një ide e mirë që ti nënshkruj fëmit e mi të The Voice Kids, për shumë në Francë, në Shqipëri, a është një ide e mirë. Gjithmonë them sot, më fal, ç'a pritje ke ti? Se është fëmia e kur është loj është loj. Po prindërit ndonjëherë thonë, "Ok, tashi do ta bëjmë star fëmijën", po nuk punon kështu, nuk bën se industria nuk bën kështu fare, është ndryshe. Jo, mos e çof fëmijën aty, se nuk e pas ke kuptuar që është një loj, kupton? Që është për me bë karrierë? Jo, nuk është kjo është kur e kupton lojën, po. Edhe po shoh Më shumë, do me thënë, fëmi që kanë për shembël probleme me rrjetet sociale, pastaj që, do me thënë, njerës të ishajnë apo kështu, që është një gjoj e komplikuar, tani edhe me kuptu edhe si fëmi, ta kesh gjithë këtë gjoj e keqe që të vjenë në fëtyrë, është shumë e komplikuar edhe me kuptu. E ma e menë kure kam bë Albina's Got Talent, e kur mbarova në vendin e tretë, kam pas edhe njerës që më kanë shajtë për çdo ditë në Facebook. Për atë mami ka pas, dhe me thënë, se më isha shumë një vogër, për me pas Facebook, po mami ka pas një Facebook, edhe më ka pas thënë, mos e prek kur Facebookin, kjo është puna ime që në shkru në i producent a dikën, edhe ma e men një herë e kam hapë ordinatorin, është vetëm, ka pas kaqë shumë njërës që më kishin shajt, që nuk e kuptova me të vërtet pse, se unë thash, s'kam bënë gjëtë keqe, s'kam shajt as njeri, po do ketë gjithmon njërës kështu. Kështu që do t'jesh i përgaditur edhe për këto gjërat. Për atë them, kur je fëmi më mirë, që donë me lujt, dhe me thënë me bërë lojra, bëj lojra, po emision televizorë sot është e komplikuar tjetë një lojë, është shumë serioze. Tani do e këndoj Tout l'univers, këngën që e kam këndu në Eurovision për ta përfaqësuar Zvicrën, edhe shpresoj që do ju pëlqejë. C'est le vent qui frôle sa main sur mon épaule, le vide tend ma tête, pas la moindre cachette. C'est l'aube qui décline dès un champ de ruine, le moment de grandir, ne pas te retenir. Je vois derrière nous des morceaux de toi, et ce que la douleur a fait la voix, tout l'univers, nos deux cœurs sous la trouver au point d'un bac.
existe sur le bord. Cet amour qui nous tord. Je vois derrière nous des morceaux de toi. Good job, good job. Super. Good job, shumë, shumë. Kjo është një prej këngëve të tua të tjetër më të bukura. Jam kurios, si, sepse, kur ti shkove në Eurovision, ai Eurovision u anullua. Pyetje e rëndësishme është, kani ti e i vetmi shqiptar, pavarësisht se çfarë vendi ke përfaqësuar, se ne kemi shqiptar të shpërndarë gjithandej, edhe ato kanë përfaqësuar shtete të ndryshme, po prap janë shqiptar. Si në rastin tënd, si në rastin e asaj zonjushës që përfaqëson Çiprën, si e ka ajo çupa që kërcen Eleni Furera e tjera me radhë. Natyrisht Covidi na ka lënë me pasojë, nuk mbajmën dhe emrat e njerëzve, edhe të tjerë si këta. Mirë, po ti je i pari dhe i vetmi shqiptar deri më tani që ke dalë, si më thënë, në top 3 të Eurovisionit. A do e ripërsërisje edhe një herë si eksperiencë apo kjo është një gjë e mbyllur? Shkove dy herën e parë, shkove herën e tretë dole i tretë, herën e dy dole i tretë. Po unë kisha qef me herën e parë, po pastaj u anullu, pastaj erdhi momenti, ja do të me shku prapa, po jo. Edhe unë e kisha këtë me thënë këtë frustrim që nuk e përjetova fare këtë eksperiencë. Okej, okay. Ishte... po tani shkove, fitove vëndin e tretë, do e bëje më Eurovisionin, po apo jo? Unë e kisha qef me bë nga ana tjetër, do me thënë me shkrujt një këngë për dikën tjetër që do shkonte në Eurovision. Për Arilenën, aman tjetër. Ose Elvanën, ose Elvanën. Po pse jo, me gjithë qef. Vare, to njëra, Elvanën për shumë, me këto këngët me Tupanën që dhe ti i ke qef. O njëra, o tjetëra, disa bukur dele, apo jo? E kisha shumë qef, do me thënë me pas, me u bë partë i kësaj organizimit, për nga një anë tjetër. Mas Albina's Got Talent, dhe me thënë, mas aji emisionit, e bëra Albina's Got Talent. Edhe isha shumë i emocionuar dhe shumë krenar që e kam bërë këtë emision. Edhe sidomos, mas emisionit, nga që mbarova në vendin e tretë, ka pas, dhe me thënë, më ndaloishin njerës të çdo 20 metra, me bëf selfie, me bëf foto, për qef, kështu, edhe ishte një kënaqësi e madhe normal, po edhe njëjtën kohë se kuptoja fare që ishte duke ndodhur. Për mua ishte okay, këndova dje në televizor, nesër po shkoj me Hunger Book, te gjyshja edhe pas nesër shkoj me Hunger Tort. Ka bë kaq shumë zhurmë sidomos me zhëtemin, që më kanë thirrë në Swiss Got Talent edhe në France Got Talent. Edhe unë thash okay, hajtë i bëjmë gjitha. Edhe i bëra edhe France Got Talent, edhe Swiss Got Talent. Shkova deri në gjysmëfinale. Edhe është erdhja i momenti që arrita tek një shtëpi diskografike, edhe erdhi momenti, okay, a do të nënshkrush? Unë isha në atë moment 13 vjetë, kështu. Thash, okay, mam, babi, u knaqa, i bëra gjithë këto lojrat, gjithë këto eksperiencët, bolë më tani. Shkoj një shkollë si njerës normal, se s'kam bë... Në atë moment do të me kuptu që unë gjdo herë që kam pas me ardhë këtu, gjdo herë që kam pas me shku në Francë, shkollën pushime. Ma japshin pushimin normal, sepse për një rast të rallë,
Po prap, këto rastet rall, bëshin shumë rastet rall, edhe dhe më thënë nuk shkojsh në shkollë shumë sepse televizori. Qetsohemi pak se nuk e di unë qas muzike du me bë, nuk e di fare qa drejtime du me marë. Në atë moment, mbaroj emisionet. Nga 13 vite dhe rinë 18 vite, do e thënë një 5 vjetë, kam shku në shkollë, e kam bë studimet normal, edhe në atë moment kam provu plët gjëra, sidomos kanto lirik, do me thënë me një mësus lirike, se edhe, si që thash, në atë moment thash, kam mundësi du me bë muzikë klasike, se në fillim fare, muzika klasike mi ka dhe në djenjet. Shumë më ka pëlqyër. Edhe erdi momenti që duhet me zgjedhë, okej, okay, qa loj, qa stili duhesh ti të bësh. Edhe, me thënë të drejten, kur isha me takim, dhe me thënë me mësusën edhe me njerës, dhe me thënë profesionelet e kantos, lirik, me thënë, okej, okay, që zgjedhish këtë degë, është shumë orë punë. Është ka shumë orë punë që do të thënë është punë, kështu që nuk do kesh kohë për me bë të tjera llojra muzik. E atë moment thash jo, unë çka dua në jetën time është të kem plot gjëra. S'mund unë me marr vetëm një edhe të vazhdoj me këtë. Thash unë dua pak muzikë klasike, pak muzikë pop, pak muzikë rock, pak muzikë elektro, pak muzikë gjithë këto. Si, unë kam nevojë për këtë multikulturalizëm, se edhe kështu kam lindur. Unë nuk dua vetëm një. Kështu që do me thënë, ndalova muzikë klasikën edhe fillova më shumë me bë pop edhe me u, do me thënë, me u interesu kësaj muzikës tjetër. From Vegas to nowhere, someplace better than you've ever been. A coffee machine that needs some fixing, in a little cafe just around the bend. Oh,
desert road from Vegas to nowhere. Someplace better than we're ever been. A coffee machine that needs some fixing. In a little cafe just around the Kur i kam bët 18 vite, okay, thash super, e bëra shkollën, domethënë se un e kam bë shkollën për me u bë mësues, mësues i frangjishtës. Edhe kur i kam bë shkollën, domethënë thash, okay, tani kam bët 18 vite, ka shkollë të lartë me bë, po un dua me bë muzikë me vërtet edhe nuk dua me prish këtë okazion. Kështu që doja me ditë kam bë muzikë vet në dhomën time, tani dua me ditë ç'është me bë muzikë me të tjerët, me grup. Me një band, edhe qa është muzika, industria e muzikës në Zvicër sot. E kam pa një ditë një letër për një akademi, a jeni të interesuar, qëllimi akademies është të regjistrosh në tek Abbey Road Studio në Londër. Tash, okej, okay, super. Bëshim festivale, koncerte, e më në fund, qëllimi fundit, me regjistru në Abbey Road Studio, që është studio e Beatles, Amy Winehouse, gjithë të me thënë, studio shumë i famshëm. Edhe thash, okej, ta provojmë. E bëra castingun, më kanë marrë. Thash, shqyqyr. Edhe në atë moment i kam takuar muzikantët e mi, me këto jam akoma tani, se besoj me të vërtet që tek njerëzit që mund të kesh besim, do të me imat gjithë jetën tënde, tek janë rënjat e projektit, edhe me ato vazhdoj gjithmonë edhe sot. Do me thënë, erdhja i momenti, kemi bërë koncerte, festivale, edhe erdhja i momenti që kemi regjistru atje, edhe ishte eksperiencë shumë shumë e bukur, edhe thash, okej, okay, du me të vërtet me u marë seriozisht me këtë punë, jo vetëm, okej, okay, akademik, akademia nuk ishte shkollë për ditshme, ishte shkollë mas shkollës, edhe pastaj e thash, qa do bëj? Koncertin e fundit, mami më ka filmuar me telefonin, edhe ja ka dërgu produksionit e The Voice-it në Francë, pa më thënë mua. Edhe e ka dërguar se mami punon të në fabrikë çokoladës edhe e kishte shumë herët orarin, duke 6-5 në gjesit, edhe e ka dërguar ku ka shku në punë. 4 orë më vonë, më dhjetë kështu, më thirin ata. Më thash, alo, kush jeni? Edhe ta thënë, jemi produksioni The Voice-it, thash, po, si, se kuptoj, si pse më thirni, që ndodhi? Po, jemi shumë të interesuar për patur ti në emisionin ton, dohet të me bët disa casting, po a je interesuar? Thash, më lerë një pak kohë se nuk e di nga ku ra kjo punë. Te thash, okej, okay, hajt, s'ka ma si gjë me humbë, do me thënë si okazion, kjo është një okazion e bukur, është edhe, si me thënë, kisha edhe pak frikë se kisha jetu, do me thënë, këtë eksperiencën e emisionit. Dohet me kuptu se që si që thash, ka edhe njerës që nuk të dojnë. Ka do njerës që nuk të dojnë kur. Mund të provosht jesh saj më i miri, po nuk të dojnë. Kështu është. Është një realitet edhe kjo ndë njëherë kjo realitet është vështirë ta kuptosh se ti provon me bë muzikë, provon me bë mirë tjerve, po njerës nuk të dojnë ndë njëherë.
Edhe do të thënë kisha edhe frikë nga këtë. Kisha frikë nga njerëz që do më thoshin ti je skandal, ti je, do më thënë. Po në atë moment e kuptova edhe një gjë që se kam problem as për asnjë gjë që më thonë njerëz, vetëm një gjë e rëndësishme për mua ishte zëri. Për mua zëri do të ishte perfekt. Kështu që të paktën mund të më prekin për gjë tjetër që nuk më prek, po që më thuash skandal ki këndu se zëri jot ishte keq ose ki këndu gabim, kjo ishte një prerje direkte trupit tim. Erdi kjo eksperienca dhe njerëzit kanë thënë, uas, çfarë zëri bukur, nga ku dole. Edhe janë rrotullu gjithë këto jurit, edhe shkova deri në gjysmë finale. Mas gjysmë finales, më kanë pa do njerëz në Zvicër tek një kamp i muzikës, edhe më kanë thënë, hajde, një muaj besoj mas emisionit, hajde te kampi të bëjmë muzikë, të provojmë, të kompozojmë. Thash, okej. Erdha me disa ideje, do me thënë, muzikë, edhe i thash ata më shumë fokusohuni tek teksti, unë po provoj të fokusohem më shumë tek melodia. E në atë moment, digjojsha edhe shumë kështu muzikë nga Vlora, këto muzikat polifonike. Edhe erdhi momenti i kompozimit edhe kemi kompozu për disa orë, e kemi kompozu Répondez-moi. Në atë moment më kanë thënë, okej, të thëmë një gjë që të kemi thënë, kjo këmpi muzikës është për të quar njerës në Eurovision. Thash, po nuk dua me bë emision, se tani e bërë emisionin, zdu me bë veç emisione gjithë jetën time, do me thënë, konkurse. Nuk dua me bë konkurse gjithë jetën time, dua edhe me bë muzik, album, koncert, me dalë, me këndu me njerës, me shpërnda këtë dëshirë dhe me i pa njerës, me lotë, me qeshje, me busqeshje. E kam pas pare Eurovisionin, po me syet e fëmijët, jo me kuptu me gjithë impaktin që kishte kjo emision. Edhe pas ta e kuptova, thash, okej, kjo është emision shumë i madhë. Do ishte gjoja ma debile nga anaime, mos me pranu këtë emision, edhe mos me provu. Po në atë moment, thash, hajt, okej, e vëjmë këngën, për nuk do e marrin, hajtë. Më në fund më thirin, më kanë thirë, ishim të këdhjetë të fundit, se aty ishte një 500 këngë. Edhe më kanë thënë, okej, jeni të dhjetë të fundit, edhe do të me këndu live. Këndova live direkt vëndin e parë. Ata më thanë, ti do përfajsosh Zvicrën, edhe në atë moment nuk e kuptoja, me thënë drejtë, edhe maj men që në atë moment i thash direkt prindërit se isha me ata, edhe vrapova direkt në dhomë, edhe filova. Okej, do të me përgadit këngën. Prindërit, hajde me pina i gotë, kështu shampanje, kështu në gjë, të festojmë, thash jo, punë s'ka ko. Se kisha këtë frikë të jemi prekur me zërin. Kupton? Kjo është frika ime, besoj që do jetë gjithmonë, më pak tani, po, sepse gabimi është edhe bukuria njerit. Po, në atë moment, për muhe, ishte gjëra më e rëndësishme është t'jesh perfekt, t'jesh një robot. Shkova pastaj në Eurovision, edhe dola në vënd tret, ishte një eksperiencë, ishte eksperienca më e bukur në botë time, sepse në atë moment e kisha, direkt kur dola nga skena, e kisha gjyshin telefon, edhe pash me lotet prapë, thash, okej, e di që kjo punë është, dhe me thënë, si që thash për para, e ka pa gjithë këtë punë, edhe e ka pa, me sytë e ti. Mami, babi ishin tek në publik. Në atë moment, kisha edhe nënshku një kontrat me një shpi diskografike, shpia diskografike të Francës në Paris, që ishte aty në publik. Imaginon në Covid, ku s'ka koncerte, ku gjitha ishin anulluar të keshët për para teje 3.000 njerëz, edhe ta di që janë 180 milion njerëz atë pastaj me stream, me gjitha 200 milion njerëz që të shikojshin televizor, performancën tënde, ishte një ndjenje s'ka fjallë. Gjithë këto, dhe me thënë, ka ndo njëherë bën një gjë që i shumë krenar për atë gjë, për nuk i ke kushtet për ta përjetuar me dëvërtet. Në atë moment, gjitha kushtet ishin bashkë
për ta bërë për mua eksperiencën më të bukur në jetën time. Ndihem shumë krenar për këtë eksperiencën e Eurovisionit, se kam të njëjtën ndjenje, kam pa në sytë e familjes time, në sytë të gjyshit në atë moment, në knaqësi e një krenari, që e di që ka kaq shumë njerëz që nuk e kanë këtë fat me jetu këtë. Tani që është bë muzika puna ime, e kuptoj një gjë që nuk e kisha kuptuar më herët. Muzika është një biznes. Kjo dihet, po është një biznes shumë i komplikuar, edhe këndimi në skenë dhe këndimi në studio është 20% e kohës. Koha tjetër është promocion, intervista, letra, shumë letra, kontratë për një koncert, kontratë për një çdo lloj, për një label, për një shtëpi diskografike që ta shpërndan edhe muzikën, për grafist, për parukier, për make-up, për gjitha. Është shumë letra edhe shumë organizim administrat. Kështu që muzika është puna ime, këndoj me pasion, po muzika nuk është pasioni im. Muzika është puna ime. Këndimi është pasion, e bëj me pasion këndimin. Tani do t'ju interpretoj një këngë që quhet Christine, nga Christine and the Queens. Këtë këngë kam kënduar tek audicionet të fshehura të The Voice-it në Francë, kur konkurova, tani u bën 3-4 vite. Shpresoj që do i pëlqej. Kulturën të Shqipërisë të Madhe, në shoqërinë këtu, është, do me thënë, kultura e meshkujt që nuk duhet me tregu vulnerabilitet, nuk duhet me qajtë, se nuk janë meshkull të vërtet. Këto gjithmonë, do me thënë, këto rrenat që me shumë trishtimi, do me thënë, i thyan mundësien të tregosh kush je, si njeri, se njerëz normal qajnë, qeshin. Nuk erdha unë me ndru kulturën e Shqipërisë dhe të Kosovës. Vetëm po them, shpresoj një ditë që njerëzit nga pak do ta lejojnë më shumë këtë hapësirën që është pak shumë e mbyllur, që shumë e vogël për të jetë emocionuar ose për ta treguar emocionin,
Inshallah do hapet, po është edhe duhet me kuptu që është një shtet që ka, si që thash, një shtet që ka vujtur, edhe që nuk dojnë me tregu emocionet, se ndonjëherë kur tregon emocione, provokon tjera emocione. Se dija e ke parë njëherë, kur qanë gjyshi, pastaj qashti, pastaj qanë mami, pastaj edhe bëhet liqen këtu. Do kisha qef që një industri muzikale, gjaj ma e rëndësishme do ishte muzika. Po nuk është, sepse rrjetet sociale, sepse televizori. Sot, besoj, jemi duke shkuar nga ana e kaqë shumë vizuale, kemi shku në atë anë, se ka plot njerëz që nuk din fare të këndojnë, edhe nuk është problem me këndu gabim, nuk është problem mos me pas zë. Ka plot këngëtar që nuk din me këndu, që do me thonë që këndojnë gabim, po e din me tregu një story, një prall, si që thash njerëz të kuptojnë, do në me shku gjithmonë koncerte në Francë sold out. Sot problemi është që ka plot njerëz që nuk këndojnë me të vërtet, që është programe, që është regjistruar. Edhe gjëja më e trishtueshme akoma më shumë se kjo është që këta njerëz që nuk këndojnë fare, edhe nuk provojnë fare të këndojnë live, kur të thotë tjerët ndro sepse nuk je sikur ata tjerët, kjo më vjen si trishtim. Se njerëz që kanë probleme, domethënë me vetveten, nuk është domethënë nuk po shaj këto njerëz, unë që kisha pas mundësi e bëj edhe në hundën edhe këtë mjekrën hajt se që ka mundësi e bëj, po e bëj për veten, nuk e bëj sepse dua dukem sikur dikujt tjetër në industri. Ky është problemi. Duhet me kuptu qa digjohet, qa bëhet, po edhe qa do ti të bësh. Ka plot artiste që gjithmonë kanë bë ndryshe, gjithmonë kanë bë komplet ndryshe nga të tjerët. E kam për shembl në krye, në mendje kam për shembl David Bowie, e kam për shembl Freddie Mercury, kur e kanë bë këngën Bohemian Rhapsody, që e kanë thënë gjithë radio, shumë e gjatë kjo këngë. Po tani, kur bëhen njerë stap në gjdo vend botës, që a këndojnë si këngë të fundit u knaqëm, Bohemian Rhapsody. Kënga me kualitet gjithmonë vlerësohet, vetëm dohet ko për të vlerësuar, edhe është edhe problemi që nuk bësh kompromis kur tjetë e mirë kënga, si që thash vlerësohet, po ka mundësi vlerësohet kur nuk jemë këtu për të parë. Jam i sigurt që puna me kualitet vlerësohet. Pastaj, pyetjen që nuk mund të ta përgjigjesh është kur. Kjo nuk është e mundur ta dish kur. Pastaj, për të influencuar këtë kurin, është vetëm me kompromise. Edhe jeta është kompromis, gjithmonë është kompromis. E kjo është normale. Po është ndryshe me bë kompromis e me shit vetë vetën. Se ne, kur jemi në biznesin e muzikës, jemi produktin tonë. Ne, unë jam kosi im, unë jam shitësi i kosit që jam unë shitëm, dhe me thënë, kur shkoj në koncerte, kur shkoj kështu, dhe me thënë, do të me ma dhe një vlerë, dhe me thënë, unë jam produkti im. Edhe kjo është shumë e komplikuar, për atë, besoj ka shumë njerëz që e kanë një filter, ose një manager, që është ai që e filtron, ai që të ndihmon me pas vlerën tënde. Të, për shembull, për albumin tim ishte shumë e komplikuar ta gjeja një producent, sepse unë doja nuk doja një album një direksion. Doja një album me plot lloj këngë. Te albumi do ketë country music, do ketë electro, do ketë rock, do ketë pop rock, do ketë edhe piano me zë, sikur silueti për shembull, kënga ime, domethënë që ka dalë më në fund, do ketë çdo lloj këngë, edhe këtë është për mua është interesante, është të provoj plot gjëra se unë jam i ri. Espère encore et
comme ceux qui restent pour graver la trace et les silences de ta silhouette. Quand tout devient noir, quand tu as le mal de besoj që kur isha më i vogël, doisha më shumë sukses, doisha më shumë njerëz me bardh, me pa, me interesu me mua. Tani që e kuptoj që është me të vërtet, dhe me thënë, jo suksesi, po që është njerëz të kur vinë me të pa, se nuk e kuptoj kur suksesi në shumë, është tem shumë e komplikuar për ta kuptuar si mund t'i prekësh kaq shumë njerëz që e ke ndjenjen që e njofish edhe kur nuk e njofish. Se kjo është e çuditshëm kur vin njerëz me të patyje, me domethënë hajde me familjen, hajde me djalin ton, hajde bëjni foto. Është një gjë e bukur, e kuptoj, po në një të kohë nuk e kuptoj se më bëjnë foto sikur jam i familjes, po nuk jam i familjes. Njerëz kur e shikojnë televizorin nuk më shikojnë mua për çdo ditë. Vjen tani momenti i Eurovisionit ku njerëz më shikojnë, jam sikur në një moment 3 minuta me ata në sallon. Edhe kur më shikojnë me të vërtet, e kthejnë, dhe me thënë e kthejnë në atë momentin kur më kam pa në salon me ata, kështu që është si kur kam pi një gotë me ata në shpi. Ndryshimi mbes Johnit dhe John Steers është që John Steers është ti, dhe me thënë, artisti që po provon sa më shumë me ekstravagant komplet, me provu sa më shumë gjëra, edhe ndonjëherë është gabim, dhe me thënë bëj gjëra të këqija, dhe me thënë me këndu, ndonjëherë këndoj catch në skin, ndodhë, është normal. Kjo është, do me thënë, njeri u që donë me provu. Gjoni është një djallë shqiptarë edhe të Zvicrës, që është rritur me multikulturalizëm e shpijës, do me thënë, me gjithë këto kulturat e ndryshëm, që është më shumë introvert, që është i thjesht, që kërkon thjeshtësi, sepse dhe me thënë, kur jam sken, provoj ka shumë gjëra, jam ka shumë ideja është të jem ka shumë... Po, vetëm provoj gjëra të reja që një të time, jam më thjesht, s'kam... Kur jam në shpi, bëj qaj, e pi qajin me lule dafine, edhe po, kështu... Thank you.
t'endors dans mon lit. Je t'endors dans mon lit. Non. Pourquoi on dort chez moi de la famille, dans un autre pays? Non. Pourquoi la mort vient après la vie? Viens après la vie. Je donne ma langue couchée. Répondez-moi. Oh, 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 oh. Pas de langue de bois. Répondez-moi. Oh, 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 oh. Ah. Pourquoi sans jamais s'arrêter, sans jamais s'arrêter. Pourquoi on prie chacun de son côté, chacun de son côté. Non, pourquoi je suis ici étranger, là-bas étranger. Non. Grandira sans été, grandira sans été. Nëse kisha Johnin 11 vjeçar për palmeje, e kisha thënë, mos me ndo shumë, vetëm jetoj e jetën tënde, se jeta shkon shumë shpejt, edhe edhe knaqu sa më shumë, dhe po, dhe mëso me lëshu pak më shumë, jo vetëm me analizu gjithë situatët, me provu me kuptu gjitha, jo. Është më bukur ndonjëherë. Janë do gjëra që nuk dohet me kuptu tani. Janë gjëra që dohen vite para se mi kuptu. Aredine pasha, sofe në nërëgjë. Që është me pare kjo? Ok,
fal, sorry, një sekond tani. Kjo kënga është me idenë që njerëzit e këndojnë dhe ti duhet të hedhësh parë. Ai din poshtë këtu ja kanë fut shpatën, ja kanë dhënë të thamë. Po pse do të kanë bojë kanë qeruar. Po pse duhet kemi një këngë me kështu me vrasje me gjona. Po kështu është super. Kështu kemi koka në Stamboll edhe kënaqemi. Oh, filloi të hiqi. Nuk bën, nuk bën. Faleminderit shumë Gjon, faleminderit shumë që erdhe. Gjithë të mirat, suksese të mëtejshme, dhe jetë dhe më gjerë ju përfundimisht. Nuk bëhuni plak.